Tani, e shikon që tani, tani. Sepse ja bëre gallade më të vëri lëkura derisa e bëre. Realisht këtë do bëjë. Se keni mbritur në gjykatë, more. Siç me kë jeni në gjykatë? Siç e din dhe zoti Gogu. Ë? Gjykata nuk shkon. Pra ne pyeta mos e keni pjesë të paktit. Nuk rreshkasin shtëpi. Mos keni rënë dakord. Një shtëpi e përçar. Po tani dhe koincidenca do me thënë se ka këtu e se gjyka, këto vendime jemi pasmë Je ende herët dot në këmbë. Je ende herët në politikë. Ne shkoni dhe jeni arsye. E vërteta është ella që këtu ka një marrëveshje me Berisha Rama, ka që thjesht është të tjera janë teknikë. I kesh larg nga un bëj çmos të ri edhe ke parimet e mia. Tu ka një marrëveshje me Berisha Rama dhe ka që thjesht. Ka një marrëveshje me Berisha Rama. Diskutohet fare. Atë mbaje për veten tënde sepse në bindjen time them unë, jo sipas jush, një gjë është. Ka një marrëveshje të qartë zoti Iliaz. Donën hapur. O zoti Iliaz. Pozita. Tani mund ta thuash se do janë dhe një pasqyrë dhe t'ia thuash vetë gjithë ditën. Tani të dëgjoj. Po, ne ne më. Atëre, o zonja, vulën në kafshë zotria që i rrin balkon. Ai zotria që rrin atje në balkon, edhe këta i vendar, ai ka vulën. Ai i përçau, problemin e ti të fshikte gjithë atë problem madhor që është nevoj shumë bukur. Tani, atë, o zoti Gogu, e ka i vullën, sepse lullin se vura unë, e vuri ai, dhe kur ke, nëse lulli ka vullën, ai ka lulli dhe vullën. Kështu që, nejse, këto janë historie se ne nuk i dhujmë sajtë. Tani, këto lafe. Por nuk janë, sjarojmë lajmin e ditës. Ne socialistë, o zoti Gogu, vjen keq që ju shkoni, juve socialistë, mlidhuni, boni, i punët e shpis, vendosit dhe për parte dhe vendosit se si do vjetë shqiptar. Po një tani ka mundësi, mos debatoni të ndimë, mos debatoni me zotin Gogu, se këta tani janë dhe komentojmë, të komentojmë lajmin e zotëm. Në themel të përqa, lajmi ditës është këtë. Nuk rithemeloni këtë. Edhe këta janë dhe komentojmë. Edhe këta janë dhe komentojmë që ta merë një më, pëse debatoni këtë. Dhe këta janë dhe komentojmë që ta merë një më. Po ta marë kushdojmë, kur të vinë këta atje me qytetarët, do marim përgjigjen e meritorët. Me dhunë nga politika, do të bi dakord me këtë që po them unë. Se nuk rëshket dot, më fal, mos më ndërsh. Jo, s'të më pres si ta përmbyll. Ne kemi të bëjmë debatos se ka dakord zoti Gogu fa diçka. Ne jemi në drejtësi, ajo nuk na ndjen ndjenja, s'u ndjenja fare me çan ndjenja sempliste, që mos të ndjenjë gjë tjetër. Mos pra e paska në dorëm, nuk rrëshkasin dot gjyqtarët gjykatës lartë nga fakti ose të pranojnë ata që mund të bësh pal në apel. Duhet lajësisësh nga mend. Pra, gjyqtarët, pra nëse nuk e di, po i diten të gjithë ata që njohin të drejtën prit. Po nëse lajtis kanë këta të spaqur, si ka kadre atë, se si ka kadre, që të duja të lajtisin edhe këta të gjykatës së lartë pastaj. Vendimi ka dalë me 20 ca 10 orë, 27 vjetor, është bërë publik sot. 3 muaj. Oj, atë e ndryshoni, ke ndryshuar mendimin komplet. Shkalla parë mori ja 4 muaj, kjo mërë ishte dy palë zjedhje, Partia Demokratike u la pa avullën. Pa i ka kap Amerika, jo më gjukat dhe lartë, jo a jeni ndërë si. Dijo, më pas, ata nuk kanë se si të mbajnë këtë pa fund. Dhe i kanë thënë gjukatës apelit, që do të shqyrtosh në këtë rrugë. Prova dhe 11 vjetorit, po. Me këtë vendim, këtë i ka thënë, pra. Vula i kthehet Partisë Demokratike. Po ti shqyrtoj një herë, po ti shqyrtoj një herë, mos i pas shqyrtuar. Sigurisht, po sigurisht. Po kjo është çfarë që ndodh këtu. Sigurisht që mund bëj një gjë tjetër. Përse i kërcet telefonin, përse i apeli lajstit dhe merr një vendim dhe detyrohet të shkojë prapë në gjykatë lartë në ditën fort. Pra, unë nuk kam dilemë kjo pjesa. Po të paktën çka shkruar është e sigurt që vendimi çon vulën atje ku janë anëtarët. Pik. Te rithemelimi. Pastaj pjesa tjetër. Pjesa tjetër nuk jeni kthy, dëgjoj, me këtë se unë mendoj kështu e tjerë, kjo ka kthy në realitet mediatik vetëm tryezash, një fakt i cili është i pamendueshëm, ka qenë i pamendueshëm. Nëse zoti ja bonim ne këtë Parti Socialiste kur ishte në opozit dhe mund të ju kishim bërë pafund nga të tilla, po ishin pamendueshme, sepse nuk ishte kyç